Mirëmëngjesi shikues të Klan Kosovës, mysafir në intervistën Syt 7 sot është këshilltari politik I presidentit Kosovës Artan Behrami, me cilin do të flasim për marrëdhëniet Kosovë-Amerikë dhe dialogun Kosovë-Serbi. Artan, mirëmëngjes, mirë se erdhe në studion Klan Kosovës. Mirëmëngjesi. Artan, sot presidenca ka kogja gjendë të ngjeshur, presidenti pritet sot I takoj lideret e vendit, për çka konkretisht do të flitet? Po. Ashtu siç ka paralajmëruar presidenti në konferencën e fundit për Shtyp, sot do të takoj të gjithë liderët institucional dhe politik për të informuar për vizitën që presidenti kishte në shtëpinë e bardhë, në State Department, në Pentagon dhe institucione tjera në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ai e bëri një prezantim në konferencën për media, mirë po sot të gjithë liderët politik dhe institucional do të informoj ma detajisht dhe ma përmbajtësisht me biseda që ka zhvillu në shtëpinë e bardhë, me kërkesat dhe pritit që shtëpia e bardhë ka për palën kosovare, por në të njëjtën kohë këto takime do të shërbejnë për të diskutuar edhe për tema tjera të interesit nacional, siç është koordinimi në politikën e jashtme të Republikës së Kosovës, kur dihet që presidenti ka një rol shumë të madh në këtë pikë që rrjedh nga Kushtetuta e Republikës së Kosovës, pra sipas Kushtetutës presidenti është shef I diplomacisë dhe është bartës I politikës së jashtme dhe natyrisht që në këto takime do të diskutohet edhe për sfida tjera të cilat Kosova I ka para vetes. Kanë pranuar gjithë liderët takimin? Të gjithë liderët, sot do të ketë takime me të gjithë liderët, siç thash, edhe institucional edhe politik, dhe qëllimi është koordinimi sa më I mirë I Republikës së Kosovës para sfidas që ka, dhe ju e dini që njëra nga sfidat dhe njëra nga prioritetet më të mëdha që Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë për momentin është përfundimi I procesit të dialogut Kosovë. Do dalim të dialogu, një pyetje për këtë temë do të thotë, a do të ketë takim edhe me Kurtin? A është konfirmuar nga të gjithë liderët, edhe kryeministri, edhe si lideri I vetëvendosës, po edhe ish kryeministri Mustafa, ish kryeministri Haradinaj, ish kryetari I kuvendit Kadri Veseli, zoti Limaj, zoti Pacolli, me të gjithë do të ketë takime të ndara për të diskutuar krejt këto temat të cilat I ceku më lart. Tan, ditëve të fundit presidenca në fakt ka qenë shumë aktive me tërkohën keni folur për një mundësi të prishjes të marrëdhënieve Kosovë-Amerikë. Çfarë po I shqetëson këtë shumë presidenca? Po nuk është diçka e veçantë që është duke shqetësuar, po është shqetësim I gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës, sepse për herë të parë pas shumë viteve të negociatave të lodhshme dhe pa rezultat të cilat janë zhvilluar në Bruksel, kemi një iniciativë serioze nga presidenti I Shtetit Bashkuar të Amerikës Donald Trump që procesin e dialogut ta bartë në qendrën në Washington. Aty në shtëpinë e bardhë ku nisi rrugtimi I lirisë dhe I pavarësisë së Kosovës dhe aty ku duhet të përfundoj edhe përmbyllja e shtetësisë Kosovës me anëtarësim në OKB. Dhe në iniciativë të tillë duket se ka mbështetje të madhe popullore, me që ishte kërkesë në 5 vjetët e fundit e çdo lideri politik që dialogu të merret në dorë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, të udhëhiqet nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe ky dialog tani është duke u bartë në Washington. Vizita e presidentit të Kosovës në shtëpinë e bardhë e kishte pikërisht këtë simbolik, që dialogu është duke u bartë në Washington. Dhe në të njëjtën kohë kemi pas disa iniciativa të qeverisë së Republikës së Kosovës që janë dukur në opinion publik, që janë kundër kësaj iniciative amerikane, me që edhe në programin e tyre qeverisës thuhet që dialogu duhet të mbahet në Bruksel. Dialogu në Bruksel që është mbajt tash e sa vite ka qenë në përgjithësi një dialog I suksesshëm, ku janë arritur shumë marrëveshje të cilat kanë lehtësuar edhe komunikimin drejtnik, edhe integrimin e komuniteteve në veri, ka marrëveshje edhe që nuk janë zbatuar, por tani është koha që të përmbyllim këtë proces dhe pa përfshirje në Shtetet Bashkuara të Amerikës në një proces të tillë përmbyllja është utopike. Do thotë nëse ne presim që kjo të bëhet nga dikush tjetër, nuk mendoj se ja kanë qelluar. Prandaj procesi do të jetë Artan, cili do të jetë tash roli I Evropës, a do të jetë Evropa e pranishme në Amerikë në dialogun Kosovë-Serbi në përmbylljen?
Po kjo pritet ju edhe në Florën që në të kaluarën të gjitha proceset që janë bajt për Kosovën, nga Rambuje, të bisedimet për definimin e statusit në Vjenë, gjithmonë ka pas një unitet ndërkombëtar ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë udhëhec të këtyre konferencave dhe kanë bërë bashkë edhe partnerë tjerë strategjik të Republikës Kosovës. Kosova, prej anës tonë, ne kërkojmë që të ketë një unitet edhe ndërkombëtar, sepse një unitet ndërkombëtar do të ndihmon edhe krijimin e unitetit përbrenda Kosovës, në mënyrë që një marrëveshje e tillë me pas sukses dhe me qenë e implementueshme. Për momentin ka unitet ndërkombëtar. Ideja nuk është që ky dialog të zhvillohet vetëm nga Amerika dhe duke përjashtuar gjithë të tjerët. Ideja është që ajo që ka ndodhur në Bruksel, me lehtësimin e Bashkimit Evropian dhe me mbështetjet e Shtetit Bashkuara të Amerikës, tash të ndodhë të kundërta, që të bartet në Washington, të udhëhiqet nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe të mbështetet nga shtetet kyçe të Bashkimit Evropian, siç është Gjermania, Franca dhe shtetet tjera, por edhe Britania e Madhe që tash është jashtë Bashkimit Evropian, në mënyrë që një marrëveshje e tillë të ketë sukses. Të pas gjithë këtë vullnet amerikan për përmbylljen e dialogut, pse është hezituese qeveria e Kosovës? Këtë rast, çu e keni lexuar ju këtë qendrim të qeverisë? Pat disa iniciativa, do të thotë edhe disa kërkesa të shtetit amerikan për largimin e menjëhershme të taksës, dhe këto kërkesa amerikane duket se nuk u përfillen në të anësi, ose u përfillen vetëm pjesërisht nga qeveria e Republikës së Kosovës, dhe ju keni parë reagimet amerikane që veprimet të pjesshme nuk janë të dobishme për të lehtësuar këtë dialog. Dhe nga shumë kush është krijuar përshtypja që qeveria e Kosovës heziton që këtë dialog të bartet në Washington, dhe këtë e ka shpreh edhe në programin e tyre qeverisës, por nuk është vonë që të kuptohet rëndësia që këtë dialog të mbahet në Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse ju e dini që Kosova, si shtet i pavarur, është bërë farë vullnetit përbrenda të popullit të Kosovës për të bërë i lirë dhe i pavarur, dhe mbështetjes amerikane që na kanë ndihmuar dhe na kanë mbështetur në këtë rrugtim. Ju e dini që 70% e intervenimit të NATO-s ka qenë investim amerikan. Ju i dini investimet që Amerika ka në bond still dhe në zhvillimin ekonomik të Republikës Kosovës. Pra, mbështetja amerikane është e rëndësishme për ekzistencën e shtetit të Kosovës. Pse në këtë rast Evropa nuk është, apo BE-ja nuk është adresë e besueshme për përmbylljen e dialogut Kosovë-Serbi? Nuk është se BE-ja nuk është adresë e besueshme. BE-ja ka qenë gjithmonë adresë e besueshme, mirë, por ne kemi ardhur në një pikë ku ne kemi negociu tash e 20 vjet në forma të ndryshme, negociojmë me Serbinë, tash e 20 vjet, që nga viti 2010 ne negociojmë në aspektin, nivelin teknik, po dhe nivelin politik me Serbinë në Bruksel. Dhe Kosova nuk ka kohë, edhe rajoni nuk ka kohë në një botë dinamike, çfarë është, që të pres përjetësisht derisa të kemi në zgjidhje. Unë kam qenë vetë në Ministrinë e Punëve të Jashtme për një kohë të gjatë dhe tash në presidencë, dhe konflikti i hapur me Serbinë, Kosovës çdo ditë i kushton shumë para, shumë energji, shumë fokus. Kosova tash e 20 vite nuk ka pas asnjëherë kohë që të fokusohet në çështje të brendshme, të cilat të mundojmë në zhvillimin e arsimit, në zhvillimin ekonomik, në luftimin e krijimit të organizuar dhe korrupsionit. Pra, një marrëveshje e tillë me Serbinë do të lehtësojë edhe integrimin e Kosovës në arenën ndërkombëtare, antarësimin e Kosovës dhe përmbylljen e shtetësisë së Kosovës. Të qartë e antarësimit të Kosovës në Bashkimin Evropian, duke di që kemi ende 5 shtete të Bashkimit Evropian që ende nuk e kanë njohur Republikën e Kosovës. Prandaj nevoja për të përmbyllur këtë proces është shumë e madhe. Historik për Kosovën. Nëse shihni deklaratat dhe interesimin e drejt për drejt të presidentit Trump përmes të cilën e ka shpreh edhe përmes letrave, të cilën e shpreh çdo ditë përmes emisarëve të tij dhe ambasadorëve, sekretarit Pompeo dhe gjitha niveleve, është një momentum i papërcërritshëm për Republikën e Kosovës, të cilën duhet ta shfrytëzojë. Përndryshe Kosova rrezikon që në 10 vitet e ardhshme të futet në një status quo të re, e cila do të sjellë vetëm stagnim, e cila do të izolojë Kosovën, e cila rrezikon
edhe rritjen e numrit të çnjojë. Jo e keni pa që është ndodhur në vitet e fundit ku ka filluar një proces ku Serbia ka qenë shumë agresive ndaj neve dhe e ka shfrytzuar këtë pozitën e Kosovës për të dëmtuar atë ndërkombëtarisht. Bota nuk ka kohë që përjetësisht të merret me një konflikt të hapur Kosovë-Serbi. Tani është koha, tani është momentumi dhe këtë thot miku më i madh i Republikës së Kosovës, Shtetet Bashkuara të Amerikës, të cilët gjithmonë fjalët e tyre gjithmonë na kanë dalë, edhe atëherë kur s'kemë besu, edhe në Rambuje kur gjithçka ka qenë pothuajse e paqartë, në përfundimi ka qenë mirë sepse ajo na solli lirinë dhe pavarësinë, edhe në Vjenë ku pala kosovare është dashur të bëjë kompromise të jashtëzakonshme me pakun e Atisarit, por që përfundoi me shpalljen e pavarësisë së Kosovës. Tani kemi një kërkesë të re për Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe ne duhet të ndihmojmë ata që ata na ndihmojnë neve për të përmbyllë këtë armiqësi me Serbinë që kemi tash sa shekuj. Por Artan, zoti Kurti, si duket ka një çështje pak ndryshe nga presidenca, a i bilet për një gazetë gjermane ditë me parë patënë se nuk ka marrëveshje të mirë nëse nënshkruhet nën presion dhe kërcënim. Po kam lexuar këtë intervistë dhe nëse shen të kaluar dhe unë besoj që zoti Kurti këtë din shumë mirë, nëse shen të kaluar se si janë zhvilluar negociatat në Rambuje, pjesëmarrësit në këto negociatat, të cilët janë ende gjallë dhe mund të dëshmojnë, flasin për torturë psikologjike që është bërë nga pala edhe amerikane edhe ndërkombëtare për të pranuar një marrëveshje të tillë. Ndryshe nuk ka qenë asgjëna, ka pas presione të jashtëzakonshme, kërcënime të jashtëzakonshme, sepse negociatat fundit në përkrejt botën kështu zhvillohen. Jo e keni pa dhe negociatat e Bashkimit Evropian që kanë një traditë të lashtë në kulturën politike dhe Britanisë së Madhe është përcjell me kërcënim, është përcjell me tension, është përcjell me fjalë të rënda. Po kështu zhvillohen negociatat dhe Kosova nuk duhet të friksohet të hyjë në një proces negociator ku Amerika është udhëhec dhe jo më Bashkimi Evropian. Pse duhet të friksohemi ne kur ne kemi kërkuar tash sa vjet që ky proces të udhëhiqet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aleati më i madh i Kosovës. Prandaj edhe qeveria, edhe të tjerë nuk duhet të kenë frikë të hyjnë në proces. Mandej ne kemi kohë që gjatë procesit të negociojmë, të pasqyrojmë argumentet tona, sepse Kosova ka argumentet jashtëzakonshme për të përballë Serbisë. Tash e 20 vjet ne këto argumente ja tregojmë njëri tjetrit, bëjmë politikë ditore me njëri tjetrin duke përdorur Serbinë, duke përdorur masakra, duke përdorur tema të ndryshme. Tash është koha që këto t'ia thoni Vučićit, sepse t'ia themi njëri tjetrit është shumë lehtë. Dhe të bëjmë politikë ditore duke përdorur këtë temë është shumë lehtë. Po tani është koha që të shkojmë në Washington dhe t'ia thojmë këto Vučićit dhe të mundohemi të gjejmë një zgjidhje e cila është një zgjidhje afatgjate, që sjell paqe afatgjate, por edhe që në fund të procesit sjell njojën dhe antarësimin e Kosovës në OKB. Artan, kretë për fund për shkak të kohës është bërë një fushat në Kosovë kundër ambasadorit amerikan Greenland. Po, e kam përcjell fushatën, do të thotë që është bën sidomos në filluar një armiqësi kundër amerikanëve. Në Twitter unë mendoj që fushatat e tilla veç e pengojnë një marrëdhënie që kemi me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Zoti Grenell nuk përfaqëson mendimin personal të tij, ai e përfaqëson mendimin e Shtetit Bashkuara të Amerikës, të presidentit Trump, të gjitha institucioneve, State Department, Pentagonit dhe të gjitha mekanizmave të sigurisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kështu që ata që kundërshtojnë zotin Grenell, ata janë duke kundërshtuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne duhet t'i besojmë Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ne duhet të bashkëpunojmë me ta dhe ne duhet t'ia lehtësojmë atyre punën që ata na ndihmojnë neve dhe tani është koha dhe tani është momentumi i duhur. Artan, shumë faleminderit që ishe sot pjesë e intervistës së shtatë. Faleminderit juve.